Ndërkohë ish pjesëtar i ushtrisë qendrare të Kosovës, Shukri Buja tha se zyra e prokurorit të specializuar në Hagë ka liruar nga të gjitha akuzat dhe ka përmbyllur hetimet ndaj tij. Buja, ish kryetari i Lipjanit, tha se hetimet ndaj tij që nisën në 2019-ën u mbyllën dhe ai u njoftua zyrtarisht për këtë gjatë kësaj jave nga dhoma të specializuara. Kjo është një fitore e madhe dhe e rëndësishme e cila vërteton pafajsinë time, por edhe pastërtinë dhe lavdinë e ushtrisë qendrare të Kosovës, shkroi Buja në Facebook duke theksuar se është njoftuar zyrtarisht për këtë. Ky është rasti i parë i mbyllur për vepra penale të krimeve të luftës drejtuara nga kjo prokurori në mënyrë zyrtare, shtoi ai. Buja ditët e fundit është paraqitur para dhomave të specializuara si dëshmitar i prokurorisë në rastin kundër ishkrerëve të UÇK-s. Para se të nisej për në Hag, Buja kishte njoftuar opinionin se po shkonte në Hag, ku kanë selin dhomat e specializuara të Kosovës pa dëshirën e tij. Kjo nuk ishte hera e parë që Buja u thirr për të paraqitur para dhomave të specializuara që njihet edhe si gjykata speciale që funksionon sipas ligjeve të Republikës së Kosovës, pasi në korrik të vitit 2019, ai ishte intervistuar si dyshuar. Shukri Buja është përmendur në akt akuzën e ndryshuar në 2022-shën të dhomave të specializuara të Kosovës në rastin kundër 4 ishkrerëve të UÇK-s. Ish presidenti i Kosovës Hashim Thaçi, ishkrye parlamentarët Kadri Veseli dhe Jakup Kresniqi dhe ish deputetit Recep Selimi të dyshuar për krime lufte gjatë viteve 98-2000. Akt akuza pretendon se Shukri Buja ka qenë pjesë e një ndërmarrje të përbashkët kriminale, sikurse Azem Syla, Lahi Ibrahimaj, Fatmir Limaj, Sulejman Selimi, Rustem Mustafa, Latif Gashi dhe udhëheqës të tjerë politik dhe ushtarak të ushtrisë qendrare të Kosovës. Në akt akuzë thuhet se Buja ish komandanti i UÇK-s për zonën e Nerodimës, mori pjesë së bashku me Fatmir Limaj dhe me shumë pjesëtar të UÇK-s në arrestimin dhe mbajtjen e njerëzve në Llapushnik me spridhet e korrikut të 98-s. Ndërkohë në dhomat e specializuara është duke u zhvilluar rasti gjyqësor kundër ishkrerëve të UÇK-s Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Kresniqi dhe Recep Selimi, të cilët akuzohen për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Të gjithë janë deklaruar si të pafajshëm. Dhomat e specializuara dhe zyra e prokurorit special hetojnë krimet e pretenduara të pjesëtarëve të ushtrisë qendrare të Kosovës të kryera kundër pakicave etnike dhe rivalëve politik nga janari i vitit 98 deri në dhjetorin e vitit 2000.